Në Shkodër, një ndër problemet më emergjente vjen të jetë mungesa e infrastrukturës. Krahas rrugëve kryesore të cilat shihen të arnuara, rrugicat mbeten sfidë edhe në këtë çelje të sezonit turistik. Kjo është rruga e ngjitur me varreza termajt, e cila të çon për në zonën e Treherojnëve. Çdo ditë përshkohet nga banorët që jetojnë afër Hekurudhës, e çdo ditë kjo është panorama. Në ditet me diellet e mbushur me gropa dhe pluhur, në ditet me shi ngjan një pellgu me ujë. Banorët disa herë kanë apeluar drejt pushtetit vendor, por ende asnjë riparim. Kjo zonë ndonë se është populluar, vitet e fundit sërish ka mbetur jashtë vëmendjes së pushtetit lokal, jo vetëm për rikonstruksionin e rrugëve, por edhe për furnizimin me ujë të pishëm. Vështirësia më e madhe është për të veçlit, të cilët çdo ditë duhet të përshkojnë këtë aks për të shkuar në kopshtë dhe shkollë. Vëmendja ndaj infrastrukturës rrugore dhe mirëmbajtja e saj mbetet emergjencë drejtuesve të rinj të Bashkisë Shkodër pas marrjes së mandatit.